Thot është një grua 56 vjeçare, por I dhemb gjunji, falet e ulur. S'mundem me u falë normal, thot. Elus Allahun e lartësuar që të të ruaj. Elus Zotin e gjithësis që të të forcoj. Elus Allahun e lartësuar që të të nderoj në dynja dhe në ahiret. Nuk ka më mirë se sa njeriu të falë në mos. Ti I e sprovuar dhe elus Allahun e lartësuar që të ta lehtësoj çdo gjë. Nëse nuk ke mundësi të falesh në këmbë, falesh ulur. Nëse nuk ke mundësi ulur, falesh shtrirë. E rëndësishme namazin fale. Dhe insha Allah është I pranuar tek Allahu I lartësuar, sepse ti ke arsye. Kështu që Zoti të rujt, Allahu ta pranoft, Allahu të forcoft.